Sormiro, mbi këtë bazë logjike, a mund ta konsiderojmë kësaj radhe binomin Dodik Vučić më serioz dhe kërcënim më të rrezikshëm? Pra, ju thatë që është retorike e cila ushqehet në vazhdimsi dhe nuk është as e re dhe këtu parimisht keni të drejtë, po kësaj radhe mos te kalon këto vijat e kuqe të përcaktuara edhe për hir të neglizhencës vazhdueshme nga pala tjetër? Jo, unë përsëri shpreh bindjen që nuk do të ketë asgjë më shumë përveç retorikës. Pse? Sepse Vučić është një lojtar rajonal i rëndësishëm dhe ai e shikon që Dodik mund t'i shërbej në një moment të caktuar për aq sa do ai dhe deri sa do ai, por jo që Dodik t'i kundërvihet dhe t'i prish atë politik që ai është duke bërë tani në raportet midis Perëndimit dhe Rusisë.